televizioni qeqrani media, digital, tanimë i pranishëm edhe në mbar botën. Në Europë, Zvicër, Gjermani, Austri, Itali, Francë, Belgjikë, Holandë, e tjera shtete, si dhe në Amerikë, Kanada, Australi, Zelandë, Zelandë e Re, dhe në kontinente tjera, në mbarë botën. TV Qegrani Media është shikueshëm në mbarë botën. Këtë hua mundsojnë IPTV të platformat, Smart World TV, Art Motion, TV Alb, Topal, Iliria TV, Shqip TV dhe platforma tjera. Qegrani Media në IPTV. Jeni me programin TV Qegrani Media. Na ndiqni.